se duhet ta themi këtë gjë. Për shembull, sa të kontrolluar janë autobuzët, flasë, sa të kolauduar janë gjatë gjithë kohës që të mos kenë probleme. Ja, për shembull, një status të gazetarit të Ngjyll Musaj, i cili ka shkruar që ndrimi i autobuzit të Tiranës së Re para semaforit duke bllokuar dy korsi, dhe sa po kalon semaforin, dalon autobuzin jashtë stacionit duke bllokuar qarkullimin dhe duke krijuar trafik. Ky për shembull ka qenë një shqetësim. Një gazetari që e ka shkruar, e ka ndarë këtë. Ne ka përmendur pikërisht. Shumë dakord. Është shumë interesante. Po, si të duket? Po, do ta propozoja që kjo të bësh gjithmonë. Në rrugë. Çfarë të bësh? Si të bësh denoncimin? Të bëhet autobusi duhet ndaloj me kënd djathtas dhe të bllokoj dy korsi. Po. Dhe të lejoj vetëm një korsi. Ashtu sikur se ka ndodhur në këtë rast. Po ne nuk e kemi në ligj kështu faktikisht, po duhet rregulluar kjo. Pse ti mendoj që ky është i duri, ky është pozicionimi i dur? Po, kështu e kanë amerikanët. Dhe unë kam studiuar. A, interesante. Shikoj zonjën, shikoj zonjën që zbritin ato buzë. Po, po, ma i jetë në lup, të lutem regjia, në lup, po, ta bëj një analizë hoxha. Po, kur zbret një pasager nga dere pasme, a i bëhet i dukshëm për shoferin që vjen nga mrapa ato buzit. Nëse ky shoferi, pra ky nuk është në kënd të mirë, ky do të ishte me i pozicionuar me kënd djathtas. Po. Pra, ja shikoj zonjën. Zbret këtu. Doli si zonjë. Ka rrezikuar nga ky që vjen këtej. Edhe kë kalon dhe kjo shmang rrezik. Po, vetë qytetarët si kalojnë me rrugën. Vetë pishi autobusit kryen një hing. Mhm. Mm që autobusi që vjen atë. I thot shoferëve të tjerë, ulni shpejtësinë se s'keni ku të kaloni. Pra, në këtë rast. E para, e dyta, nëse këmsori gabon, zbret nga dera e parë. Dera parë është për të hipur, në fakt, zbret nga dera parë. Nga momenti që del tek dera e parë, tek vendi i shoferit, derisa kalon që i ndërpret korsin të tjerit, nëse është i pozicionuar me kënd djathtas, po ky nuk është me kënd djathtas, nuk tregohet mirë. Atëherë ka një hapësirë të madhe shoferi për ta parë këtë dhe për të ndaluar aksidentin. Binon kam dashur ta trajtoj këtë në një emision, thoshe që ora bëheni kështu sepse kjo parandalon aksidentin, se po ta bësh me llogaritë, me formula, këtij del koha një 6 sekonda këti kësaj zonjës, shkoj, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu bëtët e rrezikshme për shoferin që vjen mbrapa. Pra, ka një... Po ta kishte kthyer kokën një herë ajo nga rruga, s'do kishte bërë keq se... Se s'ka zvija të bardha që përse. S'ka zvija të bardha. Po, dakord, dakord, ajo nuk du të kaloj aty fare. Po. Realisht, ajo du të kaloj diku tjetra, diku janë vjetë e bardha, por... Po marim rrasën se të janë gabime njërzore, njërzit për gabime. Ne gjithmonë do të shikojmë gjërat në një këndërshtrim tjetër. Pra, ai ka një kohë të mjaftueshme për të kaluar nga këtu deri këtu dhe e parandalon rrezikun. Kjo është ideja e kësaj. Ndërsa ne nuk e kemi në rregull.